Pas 80 ditësh negociatash, presidenti italian Sergio Mattarella mandatoi profesor Giuseppe Conten për të krijuar qeverinë e re, e cila do të ketë mbështetjen e Legës dhe të lëvizjes me 5 yje, por jo të Forca Italias të Silvio Berlusconit. Conte, pedagog në juridik, pranoi detyrën. Ajo që do të lindë do të jetë qeveria e ndryshimit, do të jem avokati mbrojtës i italianëve. Biseda me kreun e shtetit zgjati rreth 2 orë, pas një mëngjesi të ngarkuar me tensione me akuza reciproke me spalve. Pikat kryesore të fjalimit të parë të Kontes, si kryeministër në detyrë, ishin marrëdhëniet me Bashkimin Evropian. Pas i konfirmoi lidhjen ndërkombëtare dhe europiane të Italisë, ai premtoi se do të impenjohej për negociata me Bashkimin Evropian në interes të vendit, duke krijuar alianca të frytshme, por pa theksuar se cilat janë këto alianca dhe as interesat kombëtare për të mbrojtur. Programi do të bazohet në një bashkëpunim të fortë mes forcave politike të mazhorancës dhe me presidentin biseduam qartë për sfidat që na presin. Do të mbroj interesat e italianëve duke dialoguar me institucionet evropiane dhe ndërkombëtare. Qeveria e re do të merret menjëherë me negociatat me Bashkimin Evropian, bilancin evropian dhe të drejtën e azilit, duke përfunduar tek unioni bankar, kontrata ku mbështetet ekzekutivi i ri dhe ku kam dhënë dhe unë kontributin tim, përfaqëson plotësisht pritshmëritë për ndryshim të qytetarëve, vendi pret lindjen e një ekzekutivi dhe përgjigje, dhe kjo do të jetë qeveria e ndryshimit. Por Forca Italia e Silvio Berlusconit nuk do të mbështesë vot besimin për një qeveri e cila lind me një program që kjo parti e cilëson shqetësues. Madje kryetarja e grupit parlamentar të kësaj partie thekson se do të jenë shumë vigjilent nga një ekzekutivi që po krijohet mbi lëvizjen me 5 yje. E madje deklaratat e Kontes se do të jetë avokati italianëve dhe se ka bërë kontratë për këtë premtim, kjo parti e quan një dënim. Por edhe Partia Demokrate nuk është shumë entuziaste për qeverinë e re që pritet të profilizohet. Kryetari i kësaj partie Matteo Orfini u shpreh se po lind një qeveri e ekstremit të djathtë, me një program të ekstremit të djathtë, dhe se partia e tij do të bëjë një opozitë të pastër dhe konstruktive. Ndërsa ish kryetari i Partisë Demokratike, si dhe ish kryeministri Matteo Renzi, deklaroi se nëse Conte do të jetë avokat mbrojtës i popullit italian, demokratët do të përfaqësojnë palën e dëmtuar duke bërë një opozitë civile. Lega dhe lëvizja me 5 yje kanë arsye për të festuar nga ana e tyre me liderin e Legës, Matteo Salvinin, që e cilëson një ditë bukur atë të mandatimit të Kontes, pasi më në fund mund të ecim përpara. Ai gjithashtu e lavdëroi Konten sepse foli për interes kombëtar, duke shtuar se është më së i gatshëm për të qenë pjesë e ekzekutivit nëse do t'i kërkohet. Luigi Di Maio ritheksoi edhe një herë nga profili i tij në Facebook se gjithë lëvizja me 5 yje mbështet Giuseppe Conten dhe se më në fund po realizohet një ëndër, lindja e Republikës së Tretë. Madje shkon më tej duke konfirmuar se me Salvinin kanë rënë dakord për çdo gjë. Por jehona ndërkombëtare nuk ka qenë kaq optimiste me New York Times që shkruan se në Itali populistët kanë bërë një hap shumë të madh drejt pushtetit. Sipas prestigjioze amerikane, populistët në Itali kanë marrë dritën jeshile për krijimin e një qeverie që do të jetë një kërcënim për Evropën. Po kush është Giuseppe Conte, 54 vjeç, pedagog në juridik, me një CV pompoze që rrezikoi t'i diqte mundësinë për të qenë kryeministër, për ideve të Renzit dhe me lidhje të ngushta me Vatikanin, por dhe me shumë probleme me evazionin fiskal. Ai sa mediat italiane shkruajnë se shtëpia ku banon është vendosur nën sekuestro. Një jetë e kaluar mes puljes, Romës dhe Firenzes, në mënyrë shumë të rezervuar, gati pa lënë asnjë gjurmë. Ai sa fqinjet e tij nuk din të thonë për reporterët kurështar nëse ish bashkëshortja e tij quhet Valentina apo jo. Një seri e gjatë postesh, por që nuk e kanë ndihmuar të lajë hipotekën e shtëpisë së tij në Romë për shkak të taksave dhe gjobave të papaguara. Një fëmijë 10 vjeç dhe një ish bashkëshorte e cila e mbron para mediave, duke thënë se do të jetë një kryeministër shumë i mirë. Një jetë shkrimi i shkurtër i profesor Giuseppe Contes, i cili nga një i panjohur larg politikës, por pro-evropian dhe me zemër gjithnjë e tek e majta, e gjeti veten nën vëmendjen e medias dhe të opinionit publik në rolin e kryeministrit, i mbështetur fuqimisht nga lëvizja me 5 yje dhe Lega. Mediat italiane shkruajnë se për herë të parë në historinë e Republikës, ky është një profil prej marsiani që do drejtojë qeverinë. Kjo sepse e kaluara dhe detajet e jetës private të Kontes mbrohen nga fakti që ka qenë larg politikës, por edhe nga radhët e kolegëve juristë të cilët
për shkak të interesit institucional, nuk flasin me dëshirë për gjërat private të një kolegu. Në statusin e vendosur në WhatsApp-in e tij në celular, lexohet: "Më shkruan sikur çdo mesazh do të kushtonte 10 euro. Do ju ndihmoj të përqendroni mendimin tuaj, por dhe familja e tij e mbështet në të njëjtën mënyrë, duke mos folur me gazetarët." Kryeministri i mandatuar lindi në vitin 1964 në kushte shtëpiake në Volturara, Pula, një qytet malore me më pak se 500 banor. Pjesa më e madhe atyre që e njohin që në fëmijëri e përshkruajnë si një student shumë të mirë, i cili pjesën më të madhe të kohës e kalonte mbi libra. Me këtë qeveri, Evropa do të përballet me një krizë të re. Me këtë titull Kuriozitet dhe Frikë, mediat ndërkombëtare pasqyruan lajmin për mandatimin e Giuseppe Contes për të krijuar qeverinë e re italiane. Tituj dhe editorialet në faqet e para të medjave më prestigjioze ndërkombëtare kanë qenë të shumta, dhe pothuajse të gjitha tingëllonin si këmbana alarmi. Shqetësimi më i madh vjen nga Bashkimi Evropian. Alianca lëvizja me pesyje, Lega shihet si anti-Bruxelles. Qeveria e re italiane do të sfidojë zemrën e Bashkimit Evropian, shkruan New York Times, dhe editoriali i shkruar nga Steven Erlanger është i qartë. Planet ekonomike të qeverisë italiane mund të japin fund programit ambicios të reformave të presidentit francez Emmanuel Macron për një zonë euro më të integruar. Për Liberacion, lufta për një Evropë tjetër sapo ka nisur. Në krahasim me ditët e fundit, fokusi të përditshme së majt franceze nuk është dhe aq në programin e propozuar nga dyshja Di Maio Salvini, por tek paaftësia evropiane për të ndaluar partitë antisistem. Sociologu Alberto Gjen shkruan se në vend që të vijë alarmi për populizmin në rritje, duhet të vijë për diskutim fakti se mungojnë alternativat politike dhe ekonomike. E përditshmja spanjolle zgjedh të publikojë një intervistë të ish kryetares së Dhomës së Deputetëve, Laura Boldrini, e cila thotë se Italia nuk mund të dobësojë Bashkimin Evropian pasi do të ishte një tradhti historike. Britanika Telegraf paralajmëron se mjetet e torturës e Juncker janë të padobishme për balë revoltës armatosur të Italisë, pasi Italia nuk është si Greqia. Si pas editorialistit të Telegraf, Pritchard, mes vendeve themeluese të Bashkimit Evropian, Italia ka një ekonomi domethënse, si pjesë e kontinentit, dhe presionet e Juncker nuk do të mjaftojnë. Guardian është më optimist në raportimin e tij, duke marrë për bazë fjalimin pro-evropian të Contes, pas marrjes së mandatit për krijimin e qeverisë re italiane. Francezia Le Monde e prezanton kështu Conten: "Një javë më parë ishte vetëm një figurë anonime, dhe asnjë imagjinat të shfrenuar e kujdo skenaristi të art italian nuk do kishte parashikuar dot se ky jurist 54 vjeçar, shumë i qetë, i rezervuar dhe elegant, do transformohej në një njeri të fortë të skenës politike italiane. Por vendi që ka më pak besim është Gjermania." Der Spiegel i ka dedikuar një artikull të tërë alarmeve të ekonomistëve për këtë qeveri që pritet të profilizohet në Itali, sipas të cilëve zona euro po përballet me një krizë të re, dhe Italia vetë mund të futet në një krizë të thellë financiare. Mediat zvicerane një zëri shkruajnë se ndoshta italianët kishin 1 milion arsye për t'u larguar nga partitë tradicionale, dhe se një gjysmë kryeministri është zgjedhja që pritej nga dyshja Lëvizja me Pesyje dhe Lega, pasi ai nuk bën as hije dhe do të jetë shumë lehtë i komandueshëm. Por gjithsesi, shpresa sipas mediave zvicerane mbetet ajo që profesori të transformohet në një personalitet politik, duke u bërë një ndërmjetësues mes Italisë dhe Bashkimit Evropian. Por edhe zviceranët japin alarmin, duke këshilluar Bashkimin Evropian që të mos i shohë rezultatet e zgjedhjeve italiane si një ekstravagancë vendase, por si një fenomen që po përhapet gjithnjë e më shumë. Duke shtuar këtu se sipas sondazheve më të fundit, më pak se 4 italianë në 10 mendojnë se vendi i tyre ka përfituar duke qenë anëtar i Bashkimit Evropian. Një shifër kjo që duhet ta detyrojë Brukselin të reflektojë për situatën aktuale të institucioneve evropiane.